Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si të zhdukim rrudhat për një ditë, kjo maskë me ujë orizi do ju befasoj. Për shekuj me radhë, femrat japoneze kanë përfituar nga vetit mrekulli bërëse të orizit, duke qenë se ai është i pasur me antioksidant. Orizi është një ndër përbërësit kryesor të maskave të fytyrës në lindjen e largët. Orizi është i pasur me antioksidantë të cilët parandalojnë gjithashtu shfaqjen e rrudhave dhe ngadalsojnë procesin e plakjes. Ai është përdorur gjithashtu në kulturën aziatike si medikament për të shëruar irritimet e lëkurës dhe trajtimin e akneve. Përmbajtja e lartë e acidit linolenik dhe skualenës, antioksidantë të fortë të cilët kanë aftësinë të stimulojnë prodhimin e kolagjenit në lëkurë, e bën orizin një përbërës kryesor në rutinën e kujdesit të lëkurës. Dhe gjithashtu është treguar se orizi është një produkt i cili mundet t'ju lërë pa fjalë në efektet e tij që kanë në lidhje me lëkurën tuaj dhe rrudhat e fytyrës. Shumë njerëz nuk e dinë se ky ushqim ka aftësi që t'i rikthejë lëkurës rininë e humbur, veçanërisht fytyrës, dhe ta bëjë atë që të jetë më e bukur dhe më e lëmuar. Ruajeni këtë recetë në mënyrë që ta keni për gjithmonë. Mielli i orizit është një përbërës i përdorur shpesh për trajtimin e rrudhave dhe pigmentin e lëkurës. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë një lugë gjelle miell orizi bashkuar me 2 lugë gjelle kos. Zëvendësoni qumshtin pastrues për fytyrën. Përbërësit e maskës: ju duhet një lugë gjelle qumësht me 2 lugë mjaltë dhe 2 lugë lëng orizi. Përgatitja: në një tenxhere me pak ujë të ftohtë hidhni 3 lugë oriz, vendoseni në zjarr dhe lëreni derisa orizi të fillojë dhe të zbutet. Hiqeni tenxheren nga zjarri dhe kullojeni ujin veç nga orizi. Në ujin që ju gatuat orizin duhet që të shtoni një lugë gjelle qumësht dhe një lugë gjelle mjaltë. Pasi ai të jetë formuar në një masë jo likuide, aplikojeni në fytyrë. Rekomandohet që ta aplikoni këtë një herë në javë. Shfaqja e rrudhave është një pjesë natyrale e procesit biologjik të plakjes dhe çfarëdo që ju mund të bëni, nuk mund ta shmangni, dhe pse deri më tani është besuar se rrudhat shfaqen në të 30-tat e vonta, sot po shohim gjithnjë më shumë vajza të reja që përdorin kremra antiplakje. Janë radikalet e lira, rrezet ultravioletës dhe toksinat, stresi, duhani, gjenetika dhe stili i jetesës e të tjerë, ato të cilat përshpejtojnë procesin e plakjes. Duke qenë se në fazat e para vërtet nuk keni nevojë për produktet e shenjta antiplakje apo procedurat e tilla si për shembull botox, ne këtu do t'ju japim 3 receta maskash të bërë lifting në fytyrën tuaj. Këto maska mund t'i përgatisni vetë në shtëpi dhe përbërësit natyral nuk do të kenë as edhe një efekt negativ në lëkurën tuaj. Maska me tërshër: kjo maskë mundet që të zbejë pamjen e rrudhave të para dhe njëkohësisht të parandalojë shfaqjen e tyre. Përbërësit janë 2 lugë tërshër, gjysmë filxhani ajk qumshti, 1 lugë gjelle vaj ulliri dhe 1 lugë gjelle vaj bajame. Përgatitja: përzieni ajkën e qumshtit me tërshërën dhe ngroheni atë pak në zjarr të avashtë. Kur të shikoni që tërshëra është zbutur, atëherë ju duhet që të shtoni vajrat. Aplikoni në lëkurë dhe lëreni atë për 20 deri në 30 minuta. Sigurohuni që të shmangni sytë dhe buzët kur ju të aplikoni maskën. Receta e dytë është maska me të bardhën e vezës.
ju duhet një lugë çaj mjalt dhe një e bardhë veze. Përzjeni derisa të formoni një pastë homogjene dhe lyeni jo vetëm lëkurën e fytyrës, por edhe të qafës. Lëreni për plot 15 minuta dhe më pas shpëlajni me ujë të vakët. Këto maska jo vetëm që do t'ju ndihmojnë ju në zbehjen e pamjes së rrudhave, por gjithashtu mundi që të zvogëloj poret dhe të kuroj aknet. E bardha e vezës. E bardha e vezës është një përbërës natyral për një lëkurë të ashpër dhe të lëmuar. Ajo gjithashtu ndihmon për një lëkurë të irrituar. Merrni 2 ose 3 të bardha vezësh dhe vendoseni ato në lëkurë për 20 minuta, pasi ta keni përzier. Aplikoni ato në fytyrë dhe në qafë. Një tjetër alternativë që të bashkoni është një lugë kos me një të bardhë veze. Aplikojeni përzierje në fytyrë dhe në qafë dhe lëreni atë për 20 deri në 30 minuta para se ta lani. Mjalti, një tjetër produkt i dobishëm për trajtimin e lëkurës së irrituar është mjalti, i cili gjithashtu shërben si hidratues dhe antiplake. Përzjeni 2 deri në 3 lugë mjalt dhe disa pika lëng limoni dhe vaj ulliri. Aplikojeni atë në të gjithë fytyrën tuaj dhe në qafë dhe lëreni të thajë dhe më pas lajni me ujë të ngrohtë. Bëni këtë më shumë se një herë çdo ditë në mënyrë që të merrni rezultatet më të mira. Testojeni maskën italiane kundër rrudhave të përgatitur nga portokalli dhe vaji i ullirit. Maska nga portokalli dhe vaji i ullirit është një rekomandim i femrave italiane për një dukje të bukur dhe të njomë. Përzjeni 2 lugë të vajit të ullirit me lëngun dhe lëvorën e një portokalli. Me përzierjen e fituar, masazhojeni më pas fytyrën tuaj dhe qafën, ndërsa tepricën fshiheni me një pecetë letre. Përgatiteni vetë maskën për lëkurën e ndjeshme duke përzier 2 lugë të vogla të kremit të zakonshëm për fytyrë me një të verë të vezës, një lugë të vogël vaj ulliri dhe disa pika lëng të portokallit. Përzierjen e fituar vendoseni më pas në fytyrë me anë të një brushe të vogël, por jo në pjesën rreth syve. Tepricën largojeni ngadalë me anë të një pecete të letrës. Gjithashtu mundet që të përdorni edhe vaj të arrës së kokosit. Me këtë vaj mundet që të masazhoni zonën e rrudhave duke kryer lëvizje rrethore. Pas masazhit ju mund ta mbani vaj në lëkurë për gjithë natën. Kura duhet përsëritur çdo mbrëmje. Vaj i arrës së kokosit i jep lëkurës tuaj një shkëlqim natyral dhe zbeh rrudhat. Vitamina E. Kapsulat e vitaminës E ju mundet gjithashtu që t'i blini në farmaci dhe të përdorni disa prej tyre çdo mbrëmje. Vitamina në një formë vajore duhet aplikuar në zonën e rrudhave dhe gjithashtu duhet mbajtur për disa orë. Ky trajtim duhet bërë çdo mbrëmje. Vitamina E hidraton lëkurën dhe zbeh rrudhat dhe gjithashtu e ushqen me antioksidant. Uthulla e mollës. Përzjeni një lugë gjelle me uthull molle dhe një lugë gjelle me mjalt. Aplikojeni maskën në lëkurë dhe në qafë. Mbajini për 15 deri në 20 minuta dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Këtë maskë duhet që ta bëni 2 herë në javë. Uthulla e mollës ruan ekuilibrat e pH-it ndërkohë që mjalti i jep fytyrës tuaj një shkëlqim rinor. E bardha e vezës. Rrihni të bardhën e një veze dhe vendoseni në lëkurë. Prisni sa të thajë dhe më pas shpëlajni me ujë të vakët. Kjo maskë duhet bërë 2 herë në javë. E bardha e vezës vendos lëkurën dhe zbeh rrudhat. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.